Të ndëruar pjesëmarrës, të ndëruar kryesi e punës, më lejoni që t'ju përshëndes dhe t'ju përgëzoj për nismën e marrë. Përkthimi i Kuranit në gjuhën shqipe nga Ilomit Qafzeze është indikuar apo inspiruar nga përkthimi i George Sale, por ai është i shtyrë edhe nga ndjenja kombëtare dhe njëkohësisht është vazhdimsi e përpjekjes së autorit musliman dhe jo musliman për ta njohur lexuesin me të. Të gjithë këtu e dimë se përpjekja njerëzore për ta nxjerrë kuptimet e Kuranit është një detyrë pafund e interpretimit dhe kuptimit të tij, një kuptim që lidh të përjetshëm me atë toksoren, toksoren me qilloren dhe këtë botë kalimtare dhe relative me amshushmërinë. Prandaj, në çdo epokë duhet të bëhen përpjekje për ta përkthyer librin në gjuhën e akselit popull, si dhe për ta interpretuar atë në dritën e njohurive të akumuluara njerëzore dhe studime kuranore. Gjatë shekullit e kaluar, Kurani është përkthyer në më shumë gjuhë se sa 14 shekuj të mëparshëm së bashku. Një pjesë e madhe e këtyre përkthimeve nuk janë bërë nga autor musliman, por nga studius dhe akademik, nga laik musliman dhe jo musliman. Në gjuhën shqipe përpjekjet e para janë bërë në shekullin 19. Prandaj në këtë punim në radhë të parë do të bëj fjalë se si u ndikua Qafzezi si i krishterë për përkthimin e Kuranit në gjuhën shqipe para një shekulli. Por vetëm për ata që nuk e njohin realitetin historik të shqiptarëve, kjo mund të jetë disi e çuditshme. Por është e vërtet se përkthyesi i librit të shenjtë, jo i plotë i njohur deri më sot, është bashkombas ynë i besimit të krishter, ortodoks, epikrist, adhëtari korçar, si dhe studiusi minjori historisë sonë mëzjetare Ilomit Qafzeze. Të gjithë historianet e ka përmbendhe u tha dhe këtu se Qafzeze ishte një gjurmus dhe studius në fushën e kulturës dhe të historisë. Jetoj një kohët e gjatë në mërgim. Pas e u këthuj me 1924 në adhe, punoj si mësus, përktheu, për shtati, përpunoj e artoj në një gjuhë popullore veprat e ndryshme historike, letrare, folklorike, si dhe artoj broshura popularizuese shkencore. Për përkthimin e tij te Kurani, që u tha disa herë këtu, Qafzezi thotë, afërmend përkthimit do të ketë disa të meta, mbasi nuk është bërë drejt për drejt prej originalit arabisht. Nga kjo, dele qartë se midis monumenteve të kulturës botërore, që kanë tërhequr vëmendjen Qafzezit, është edhe libri i shejt i bashkombazve të tij musliman. A i bëri përkthimin e disa surë të këti libri në gjuhën shqipe, duke u mbështetur në përkthimin anglisht të bërë nga George Sale. Nga gjithë përkthimi i Sales, a e rriti që da boton të pjesën e parë në Romani, me 1921, këtë botim, autorja u kushton si shprehet vetë, bashkadhetarë kombëtar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, gjë që mu më ka intriguar dhe më ka shtyr që ta bëj sa komun në vështrim pak sa më të veçan. Dërsa fashikullin e dytë e ka shtyp në kurç. Motivet nga të cilat ai u nis në përkthimin e botimit të Kuranit të shenjtë, i bënd të qartë në parathënën e botimit të parë, ku shkruan, le ta bëjmë nga librat fetarë që është në kulluar kombëtare. Mbështetur në këtë, Qafzezi ka dhënë prova të një koncepti që të gjerë dhe parparimtar për bashkëtesën dhe mirëkuptimin midis besimeve të feve të ndryshme në atë dhënë e ti. Bashkadhetarë yni krishterë në këtë punë udhëhiqen nga karakteri iluminist dhe nga dëshira për të dalë në ndihmë shqiptarëve edhe atyre në Amerikë. Ai duke lexuar përkthimin anglisht dhe duke njohur realitetin e vendlinjes së tij dhe shqiptarëve në përgjithësi, i rezulton bindja e plotë se besimi musliman, që është besimi pjesës më të madhe të vëllezërve të tij të Nixhaku, nuk është mungesë siç mund të pretendojë dikush, por përparim dhe qytetërim e pjesës më të madhe të popullsisë shqiptare dhe të vetë vendit tonë. Pasi kishte jetuar në mërgim, e kishte parë nevojën që vëllezërve të tij të besimit tjetër, të cilët kishin marrë botën e sy, sa do pak të përmbush në nevojë shpirtërore duke përkthyer librin e shenjtë në gjuhën e tyre. Natyrisht,
se vendasit gjendeshin me lehtë. Këtë përkthim u akushton vëllezërit e tij musliman me theks të veçantë shqiptarëve të Amerikës, sepse ai vetë kishte qenë në Amerikë dhe nishte mirë nevojën e shqiptarëve të mbledhur rreth komuniteteve të tyre fetare atje. Mërgjimtari shqiptari asaj kohë në Amerikë ishte besimtar, kishte besimin e tij, pa marrë parasysh fenë. Nuk ishte shqiptari periudhës së komunizmit, ndaj, të tretën e përbot u mungonin mundësit për njohuri fetare në gjuhën e tyre amtare, por nuk u mungon të përpjekja. Nëse i referohem gazetes Dillit të Bostonit, e qosh një kronikë ditëve të shqiptarëve të asaj kohë në Amerikë, shqiptarët musliman, organizimin e tyre fetar e kishin filluar me 31 janar 1915, ku në Jamestown, New York, themelojnë shoqatën e tyre fetare. Për festën e Kurban Bajramit me 1915, bënte ditur Dilli, po ashtu në Jamestown, kishin shkuar për të festuar në kohën e caktuar të gjithë shqiptarët e kolonisë sonë, muslimanët i krishterë, erdhen tuftuf, do të theksoj Dilli, dhe pas fjale sekretarit Sabri Kurqa, fjalen e morën dhe folen Shefqet Frashëri, Mihal Gramenoja e të tjerë. Me 1916, fillon botimi libra fetar për shqiptarët e fesë muslimane në qytetin Grossenverdal të Connecticut, si shkruan Dilli, shoqëria mallëngjimi shtypi me vludin i cili kushtonte 30 centë. Shqiptarët e Amerikës pra ndihmonin njëri tjetrin, pavarësisht se cilës përkatësi fetare i takonin. Pa u lëshuar në vlerësimin profesional, që këtu u tha edhe u bën shumë kritika të shnosha shkencore, të përkthimit të qafzezit, mund të thuhet se shqiptarët e rilindjes i të i kalonin të gjitha kundërshtit për emrusin e përbashk shqiptarin. Ata punonin, komunikonin dhe ndihmonin njëri tjetrin në çdo rrafsh. Ata për kujdeseshin, apo e kishin edhe kujdesin ndaj të mërguarve, sepse në kolonit e krijuara për tyne ishin lindur dhe rritur i detë rilindjes. E rritheksum Amerikën sepse përkthimi mbi të cilën ishte bazuar qafzezi, pra përkthimi i George Sills, kishte pasur ndikim shumë të madh të intelektual të shuar botror dhe Amerikan. Ai, do me thonë Sale, në parathonën preliminar diskurs, paraqet një studim objektiv mbi arabet dhe islamizmin. Përkthimi e posaçërisht parathënia hasën e mirëkuptim të plot, gjë e cila shihet më së miri nga përkthimet dhe botimet e shumta, do të shtojë profesor dr. Hasan Kaleshi. Me këtë rast, unë do të shpus vetën dy paragrafe nga parathonja botimit në anglisht me 1926, sepse në botim, në shumë botime nuk është kjo parathonje, por është një introdukse që shku në ata, kusë kjo preliminari diskursio. A i thotë, zhurma fatkesive në mesin e shumë kombëve nga pushtimet e arabve mund të njallë një fanin dinjate kundra e ti që i formoj ata në përandori. Por kjo, duke qenë njësoj e zbatushme për të gjithë pushtusit, nuk mund në vetë vete të shkakton të gjithë neverin me të cilën është ngarkuar emri Muhammed. Por, pasi Muhammed u adha arabëve të ti fenë më të mirë që mundi dhe ligjet më të mira të preferushme, të pakten nga ato të ligjvënsve të lashtë pagan, unë habitem dhe nuk mund të kuptoj pse ai nuk meriton respekt të barabart dhe pse ju edhe me Mojsiun apo Jezu Krishtin si që thërktaj për Musan dhe Hazreti Isan. Dhe, po shpus edhe një paragraf, si pasti stili Kuranit është përgjësisht i bukur dhe i rjedhshem. Veçanarisht aty ku imiton mënyrën profetike dhe frazat e shkrimeve të shenta. Aja është konciz dhe shpesh e zbukuruar me figurat e guxhimshme si pas shijes lindore, e gjallëruar me shprehjet e ndezura sentimentale dhe në shumë vende, veçanërisht aty ku përshkruhet madhështia dhe atributet e Zotit është sublime dhe madhështore, nga të cilat nuk mund të mos vëzhgojë disa raste. Megjithatë, nuk duhet të imagjinoj dhe të pretendoj që përkthimi im vjen deri në original,
pavarësisht për pjekëve të mija për të bërë atë sa me të drejtë, thot George Sale. Me që ishte i tilë, këj përkëthim, i Sales, rane dorë, apo me konkret, Thomas Jeffersoni e kishte blerë Kuranin e përkëthimit e ti. Madje, duke qenë student i drejtësis në vitin 1765, këj veprim ishte, ndoshta për shkak të interesimit e ti intelektual, por Kurani, përkasim përkëthimi i ti, fitoj një lexues të popularizuar të protestantëve, si në Angli dhe në Amerikën e Veriut, si që ishte Thomas Jefferson, dhe këte kuriozitet e thot Denis Spielberg, një profesor e historisë në Universitetin e Teksasit në Austin, dhe autore e librit Kurani Thomas Jeffersoni, Islami dhe Themelusit. Përkëthimi George Sale, erdhen e një ku kur shumica Amerikanve ishin të pajnë formuar, të keqin formuar, ose thjesht keshin frik nga Islami. Thomas Jefferson, imaginoj muslimanës që qytetar të arshëm të kombit e ti të ri, angazhimi ti me këtë besim filloj me betejen e një Kurani, 11 vjetë pashe të shkruan të deklaratën e pavarësisë. Përkëthimi George Sale, që në literatur tashme njëhet si Kurani Jeffersonit, gjendet edhe në bibliotekën e kongresit, duke shërbyar si një simboli mardhenes komplekset e ti dhe të Amerikës së hershme me Islamen, dhe pasusit e ti. Nëse ka mundësi ta... Do të aprofundoj. Biskujtoj që... Ma që ja dha drejtore 2 minuta në dhe mu. A dhe si Amerikës, a? Amerikës dhe këma që Amerikës. Kjo mardhane mbetet i një rëndësit e veçan dhe sot e kësaj dite. George Sale ishte një orientalist britanik-anglikan, avokat me profesion dhe me përkëthimin e ti Korani i quajtur zakonisht Al-Koran i Muhammedit u bën një pikë referimi në historinë e përkëthimeve të Koranit në anglisht. Për shumë vjetë, përkëthimi George Sale vazhdoj si përkëthim me i botuar, me i popularizuar dhe me ndikim në anglisht. Disa thonë që ka kaluar të paktën mbi 123 botime në Britani të madhe në Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Andaj, mendoj se nuk ishte rastishme se Ilo Qafzezi e zgjodhi pikërisht për përkëthim. Nëse më lëni kohë vërtet, po ju kërkoj falje, do të përmend edhe një rast që tashmë është bërë histori gjithandej, por që lidhet po ashtu me Amerikën. Kopja Kuranit me kopertinat e forta e presidentit e tretë të Shteteve të Bashkuara Thomas Jefferson e përkthimit të George Sale e ruajtur në bibliotekën e Kongresit të Shteteve të Bashkuara është përdorur nga përfaqësuesi i dhomës Keith Ellison, një musliman i konvertuar në ceremoninë e betimit të Kongresit kur ishte zgjedhur se parë në vitin 2006 në kongresën e 110 shtetet të bashkura me 3 janar të vitit 2007. Me gjithate, po e përfundoj, ju falemderit që... Ajde Allah, gjithë.